jemi tani në hapësirën e telefonatave. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkojnë në këto momente. Gjithashtu mirëmëngjes dhe telefonata e parë për ditën e sotme, 4 tetor 2024. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja me telefonatën. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, përshëndetje zotëri. Mirëmëngjes, si kaluat? Mirë, faleminderit. Më thuaj. Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Po. Nëpërmjet këtij shqetësimi që duhet të paraqis, kisha edhe një sugjerim njëkohësisht. Po. Ju dëgjoj zotëri. Po. Tashi ne jemi shqiptar dhe flasim gjuhën shqipe. Po. Doja të bëja një sugjerim juve si gazetar, e kam vënë që çdo mëngjes kur kaloni te një lajm, te lajmi tjetër, përmendni gjithmonë fjalën ndërkohë. Okej. Okay. Kujt më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Po. Pra, fjalë ndërkohë në gjuhën shqipe nuk ekziston. Është ndaj folje, ekziston, si s'ekziston? Në rregull, është ndaj folje. Po mund të thuash jo ndërkohë. Kalojmë ose vijojmë. Ndërkohë, jo, më fal, në ndërkohë, më fal, keni të drejtë. Po, okay, në ndërkohë. Për këtë ke drejtë. Për këtë ke drejtë, po. Në ndërkohë. Për këtu, këtu ke drejtë. Më thuaj gjën tjetër. Jo, kjo ishte. Okay. Sepse flasim shqip. Këtu ke drejtë. Falenderoj zotëri për telefonatën, për sugjerimin. Presim tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Çfarë do të thosëm? Për punën e, asim, ata të kuvenit çfarë bëjnë ata të PD-së president. Po prisin mallin e popullit, po çfarë them unë? A e di se gjaku i popullit, çose kanë gjë? E bien njëri tjetri ta di çfarë ashtu ana. Na shkatëruan. E dyta. Po. Edhe që kështu probleme kështu më shumë. Janë në punë, do të kërkosh një punë, ku do vesh në punë? Atë janë drejtorat, fëmijët e drejtorat, njën e tjetën. Shumë drejtora e ke pa shkollë fare. Më kujtohet ma në Dirama shkarkoj, e kryeministri se dashë Dirama, e shkarkoj njerin në hipoteka. Shkarkohet Filan Pistegu, drejtori i hipotekës Fjerit. Mm. Pas 10 ditësh në punë ai, drejtor këtu, drejtor atje, ku diun për një muaj, ka ndroj e zetë dhe të rejkë gjerën atë atë ashtë. Një njëri pa shkollë, pa tute, pa tu. A ma ditë bëjtë drejtori, me sa duket. A i është, ku do veshte ka i? Në vjatë shikojnë që kjo gjendja civia këtyre njëzve që mbarën shkollë një në tjetëm. Mbarën shkollë në fëmit, ku do venë në burë dhe se? Të shtrydhë a i që nuk ka shkollë. Të menë në përkem a i drejtori që eshi pa cipi, pa shkollë. A i nuk do që të veshte i që ke mbaru ekselenës. Nuk qasën ekselentë në punë, qasën në ministri, a i kërëministri tha ekselentë në punë. A i meri qonë atje ku nuk duhet të qorë, ku nuk e qatë të demë një zjo. Se është vetë me klasikohen dhe rogjës, që është një kryetar këshillë 20 vjetë, edhe ngellet 20 vjetë a i në punë. Edhe drejtor këtu, edhe drejtor atje, 10 vjetë, 20 vjetë. E qartë. Nuk kuptonë. Dhe kuptonë, zotri, kështu funksiononë. Falenderoj për telefonatën dhe që ngritë shqetësimin tënd ku për të zgjuar. Ne do të presim tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mendoj që politika sot është një imoralitet i paparë. Përse them është imorale politika? Mm. Është imorale sepse ata që punojnë, ata që mendojnë për këtë popull, ata persekudohen po nga këtë popull. Çuditërisht më bëri përshtypje qarja e deputetëve të PD-s të partisë sime për Ervin Salianin. U habita. Si mundet të djegësh, të shkatrosh, të vësh flakën kuvendit shtëpisë tënde për një deputet që unë dhe thonë gjukata është mbi të tëra. Unë nuk e kam të drejtën morale që unë të mendoj që gjukata ka vepruar mirë ose keqë.
Jam dy arsye. Arsye parë unë nuk jam juriste dhe arsye dytë unë mendoj që vendimet e gjykatës janë të padiskutueshme. Dhe të diskutosh vendimet e gjykatës mendoj që është imoraliteti politikës. Dhe e dyta që dua të them dhe këtu duhet të mbyll, luftohet, unë jam dakord, duhet ketë një opozit fort, një opozit sepse kshuetën për para demokracia. Pa patur opozit nuk ka demokraci, po një opozit që mos i bërë flakën Shqipëris. Një opozit që nuk dua që të preket një maj gjese, sepse më kujton 97-ën. Në qovë se unë ju bashkova studentve se isha 25 vjeqe, luftova për demokracinë vërtet. Nuk luftova që 34 vjetë të dhunohet, të persekutohet, të vidhet këj popull dhe krasimi fundit i që duhet të bëj. Shkurimisht lutem, zojnë po? Po, krasimi fundit më lejo vetëm kësë. Duhet të bëj një pyetje. Asi diktator nuk do që të arsimohet populli. Atere do t'i bëj një pyetje 120 deputetve. Fëmijët ati diktatorit që unë e para dhe ju dhe gjithi themi diktator, ku jetojnë sot dhe sa prona kanë? Kurse fëmijët e këtyre që janë sot në pushtet, që nuk janë në pushtet, kanë milionat euro. Mirë zonjë, falenderoj për telefonatën, për argumentimin, qëndrimet e tua dhe qëndave opinionet e tua me ne. Ne do të presim i tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Ora, kjo gruaja nuk kanë kohë për a ka ujë. Jënë bë palatë gjithë depozita ujtit, dhe mu marë me këte. Bë që po mërë da i harbër hita, da një erë, ka lëburi më kartë e kju. Shaplela për këtë. Se eftona jo, Eni Vasiljate. Aja media ka lëburi në nën stëp kunder partizë bërdike, vëllë. Ja, gjithë kush ka qëndrimet të ti, News 24 janë të hapërat gjitha qëndrimet dhe të mirë pritura. Mi afton kemi një balansë. Kjo është ideja. Falenderoj për telefonatën, presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Janë ngrihen një problem për Ministrinë e Shëndetësisë. Po? Është për të çuditur fantazia tyre që heqin nga rimbursimi një nga medikamentet më të rëndësishme që u jetë jetë pacientëve Xarelto nga një kompani serioze, duke zhvilluar me një jo serioze. Edhe çuditemi sepse parat ikin në drejtim të paditur në bashkitë, ndërsa nuk pas ka lekë shtetin për të rimbursuar Xarelto dhe ka bërë me 20% rimbursimin e Xareltos. E të dishtë e është një gjerë që është e do mëzdojnë se se kalon në disa filtra për të marë. Nuk jam lendo dhe të mbëra kiran, në është për të marë për të përgjituar duke kaluar në për disa kardiolog, por prapë se prapë nashi nuk jam lendo 20%. E kuptoj. E kuptoj. E bën shteti këto gjë, e të dishtë e është. Falemderit. Falemderit zotëri për telefonatën dhe që ngritë shqetësimin tëndë. Dhe jo vetëm të ndin, nuk ka për të zgjuar, në fakt, janë disa barna cilët kanë dalë nga skema e rimbursimi dhe kemi pasur disa ankesa nga qytetarë të ndryshëm, cilët thonë se ku janë zëvënsuar barna që merrin për kurim. Përshëndetje, zonjë. Halo. Zonjë, mirë mëngjes. Përshëndetje juve. Të lutem, më dëgjo vetëm nga telefoni sepse interferon. Mirë mëngjes. Po, më jam telefon, po dëgjoj kam 3 metra lart televizorin. Mirë, më thuaj. Në lidhje me dje, me ato trimat e djeshëm. E që të përdes janë trima shumë, më kryer mullin nokën. Po qa bëhen, më posi s'kanë turp, më posi s'kanë sedër. Si vendjegin shpinëve,
Po shkojmë ulit i djegje të vilat e veta që ka ande i këtej me gjithat e kavajës, bardhon, e me të tjerë. E shtynë të deputeti njeri, së më kujtojtë e imre ati, i dënur dhe i dëmuj, mas flamunokës. E shtynë të deputeti shkur me qenë deputeti të sopkecke. Por arin, këto janë sopalecke vetë, dhe kërkojnë të bëjnë gjithë popullin shqiptarë ashtu. Po jorë, jo, të harrojnë. Të harrojnë. Të harrojnë. Unë pensionista jam. I 100.000 lek marë, pension. Oj, nuk i du dhe ato i 100.000 lek, nuk i du. Vetëm Sali Berishën dhe mulë nokën dhe bardhët e ato mos t'i kemi, mos në dalin më parasysh, më rëzot. Se na janë bërë migren. Ose s'kam turë për ti. Turë anë dhe i e turë u këti. Kotë në kotë, s'kam faj. Ka faj a i gje e gjatë. Ti vuri nga 5 milion lek. Rogë, s'ka faj. Ato, ato të shinë me leket tonë, sa ti lunë telat. I bëjë si Redi Ramës. Mm. E gjithë qeverisë përshet, e, ullja rogën, pensionisë kanë lansit nga leku ato. Ulli rogën. Këtë të bëjnë, djegin ka rriket e bëjnë lëdoj mos të vendjen të pa piksedre, cupolozin ka në majtë në rrugët me hapa do lapa, brisa neje, bris këteje, ik me vrapë, o, zoti mas, nuk din ku të përqëndroshin, turp të kenë, një vi turp mullë nukës e ati tjeti dhe ati qorrit kavajës, turp të kenë. E kujdes më të lutem, edhe kisht? Po, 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 kujdes, kujdes, po dhe kujdes i ka kufi. Kuptova. Mirë, zoi, faleminderit për telefonatën, të urë gjithë mirat. Faleminderit, faleminderit. Do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, më thuaj. Mirë, faleminderit. Mirë jeni? Jemi mirë shumë, si jeni juve? Po bëqa vesë, ne si pleq, mirë jemi po, që do? Ne jene mësuh ma të edukatën tonë, ma të kulturën tonë dhe vazhdojnë të jemi gjithmonë të drejt për drejt. Me njërë. Shumë mirë. Kam një vretje të vazhdush me ndajush. Faleminderit. Ma thuaj. Gazetën sot o lexoje ose mos e lexo fare. Lexojmë një pjesë të titujve, zotri. Të gjitha mediat e shtypit shkruar, të gjitha gazetat i lexojmë një pjesë përveç Panoramës dhe Panorama Sport. Po. Për t'i lënë hapësirë edhe mediave online. Ky është formati po. I përditësuar. Okej? Okay? Kështu është për çdo ditë? Kështu është për çdo ditë. Ah, mirë. Rof, mirë pafsh. Faleminderit për telefonatën, zotri. E valla. Presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje zonjë. Sukses se në këtë detyrë të re, njërë, dhe desha të plisja pak për këtë punë në pensionistëve. Po. Unë faktikisht, primit dhe mi janë larguar në kjo jetë, po më vjenë shumë keqë për këtë brezë pensionistash që i kanë dënë shumë popli, Shqipërisë të pak tënë që ne po gëzojmë tani në këtë jetë. Absolutisht. Është një brezë i sakrificave më të më dha dherë tani, dhe do i sigurojë a kryeministit ose këshilltarit, se si vjetë mos ka qënda i këshilltarit që ka sugjeruar kryeministit në fazë gripja, në fazë ta shëtari shqyrtoj dhe njërës të pune pensioneve. Se më kati matë, sot janë, esër si janë këtë brez. Dhe në fëmite tyre në një prit në besat ku kanë që tuën të ndimojnë. Për këtë mora unë, dha. Të kuptova. Edhe sukses edhe njëherë juve. Faleminderit, të gjithë të mirë edhe ju zonj. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Erdhën në linjë me telefonatën, gjithsesi kemi disa telefonata në pritje. Komunikojmë tani me një tjetër prej tyre. Mëngjes, përshëndetje. Mëngjesi. Përshëndetje zotri. Falje. Mëngjes. Si ka mundësi dalin ata pensionista si nuk kanë rrogën tamam, pensionin tamam e dalin dhe flasin pa pikë tupi për grevën. Po e greva është për gjithë, nuk është vetëm për i personë. Për protestën, thua? Për protestën. Aksionin e opozitës.
për pretesën. Po. Si ka mundësi? Ajo pretesa për gjithë, nuk është për 1 e 2 e 3. Do shta nuk ndjenë përfajsuar atë. Matë për zëgutumit, janë të zënjë sa. Të guptoj. Si ka mundësi e dalin në flasin, mi ishin me lek gruja hujës, dule foli, sa. Pensioni, me pension rrëjë, thot, e nuk ashto. E të shah do potet. Po dhe ata do potet nuk e kanë për vetën e vetë, e kanë për gjithë popërin, nuk e kanë për vetën. Ata e marën rogën, shnetë të shkënë punë të vetë. Kuptoj. Shumë falenderoj, të respekte. Mirë Zotëri, falenderoj dhe unë për telefonatën. Ne do të presim i tjetër telefonat në studio tani. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, të lutem, dëgjoj vetëm nga telefoni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zotëri. Shëndet paqe. Faleminderit, më thuaj. Urdhë. Alo. Të dëgjoj, Zotëri, më thuaj. Ma dëgjoj vetëm nga telefoni, të lutem. Po, po, ju lutem, ne. Dëgjoj, do më dëgjoni tashi? Po, më thuaj tani. Po, të vllai. Unë kam një mendim që qeveria jonë e ka pushtuar Shqipërinë. Se me nëshë? Po, të dëgjoj. Dhe Shqipëria trajtohet si plaç lufte. Nuk ka interes fare për popullin. Çdo pasuri ndahet i disa tyre të mëdhejve dhe populli vuan. Të kuptoj, Zotëri, dhe më pëlqen argumenti jot, po më sprit që të të kthehet zëri në televizori. Më thuaj direkt. Vetëm një pushtus mund të sillet në këtë formë. Me popullin e vet. Të kuptova, të thash fike televizori ose ulja zëri. Jo, gjithë. Por ama, pushtus duke ka shumë të gjatë jetën. Të kuptoj. Çfarë mendoj të tash, Zotëri, se gjithë jetën do të shtypi këtë popull? More, po vuan popullit. Te, se nuk shikojnë qik edhe të vargjit, po shikojnë vetëm patronazhistët, shikojnë vetëm rogat e tyre të deputetve e lartë. Po populli, çfarë do ai? Çfarë do si do jetoj? Qartë, drejt ke Zotëri, të falenderoj për telefonatën. Me ndërë qofsh edhe e ti, rovë sa malet. Faleminderit, gjithë mirë dhe ju. Ne do të presim i tjetër telefonat në studio. Me ndërë qofsh. Presim sa të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, Zotëri. Shqiptarët zgjedhin të keqen më të vogël, Zotëri, nuk zgjedhin të keqen më të madhe. Po si mundesh ti dërzosh pushtetin Flamur Nox? Si mundesh ti dërzosh pushtetin Gazmen Bardh? Si mundesh ti dërzosh shtetin Sali Berishës? Kjo është një qetë, qeta hed e Haji Qamilit. Këto më Zotëri pa dhonë vëgëri për vrasit që kanë bënë, për vjedhët që kanë bo, për poshtësit që kanë bo, këta kanë vran njërës bë, këta ka skandion, gjohë shqiptarët, ku është prona? Ku është prona? Ku është prona, bë, ku është prona? Prona këta ja kanë, këta ja kanë vran, ja kanë vran në tyën rrugatërët, atyre që shkojnë brapa, i shkojnë ati, aj, gjënë margajoni i lejshës, që këta të ditë për televizore. Për daj sa liberi që nuk vjen pushtet, sa tjetë gjallë mo. Mirë pafshim. Mirë pafshim, Zotëri. Ne vëtë presim i tjetër telefonat në studio. Premte 4 tëtorë 2024. Rëndinja me një prej telefonatave, presim i tjetër. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja. Jemi... Në fund të javës,
për para në pretë fundjava me një motë jo të mirë. Fakt. Mirëmëngjes, përshëndetje, zotri. A mundet të më ndihesh ja 2 sekonda të lutem? Po, nuk ndërhyj fare. Po. Për punën e rrëmujave e vdjegjive, shkatrimeve që bëjnë të zotnit, që quhen me plot gojën zotnit parlamentar, si ka marrë autoritet të paprekshëm, edhe dun të vrasin e të djegin e të shkatrojnë, duke djeg me cigare edhe përgjegjësin atyre oficerëve të gardës, gazmen bardhi duke i gjujt me karrige e zonjës, e lidhë dhe sa si Prispiro Pali, ashe e turpshme, sepse e vrau një në Elbasan, do të vrasi të dytin e që të shkojnë burg? Pastaj, desha të flasë për punën e shtetit, nuk e thua qëtet, se po të ketë qëtet, për menimin tim duhet ngrej një grup eliminimi. Eliminimi? Mase e vërtet, edhe duhet bërë, sa më shpejt kjo pun që të bjeri popullin që të si, duhet bërë kjo pun që të hiqen disa koka, disa metoda, se nërëshë nuk ka që të si me këto njërës, ashtë fry, flamur noka, ashtë shumë se edhe gjelit detit përja kalon duke u fry, duke u bërë, sepse ka mbrojtje politike dhe mbrojtje imunitetit deputeti. Po, e kam shumë të vështirë t'ja them, t'i t'a vëroj, po i shkoftë shumë shpejt afër Azem Hajdarit, me këto metoda që kam nisë. Falenderit. Vdekjen nuk urohet një rizë të tri. Presimi tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, zotëri. Tuaj. Për të rimbursim në i lasë, për me përfyshim prapë. Në e ka të një ka të ilaci që e ka në pasë dhe në ka të dhe ilaci që një pridojnë sa në kujnë botë. Që ilaci keni pasë të rju që keni marrë me imbursim? Në e ka të ilaci dhe diabetin që në marrë, në e ka një ka të që ka në marrë galdismetin, në e ka të fëti ilaci tjeder, për kalifin, për zemë e ka të fëti ilaci, atë ilaci tjerë nuk vinë farë, nuk duhet dhe që qënë. Do i keni marrë këto ilaqe të reja, apo keni zjedur që të merë një ato që keni patur me para? I kena marrë me lek ato. I kena marrë me lek. 4.000 lek pension një në ka, e ose pusim 50.000 lek me alman ati gjatit në kashtjeve. Këptove, zëtëri. E, kam pojdo një dhe njës me ty, në interesoj që jim për të më, në nërlëzë në gjithë më. Këtë pension një ilaqe për i marrën. E shartë. Mirë, zëtëri, të falenderoj për telefonatën. Presimi tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda sa të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, zotri. Urime për emisionin. Faleminderit. Unë të desha të thoshja. Po. Ma thuaj. Mirë, karën linja dhe me zotrinë. Mirëmëngjesi. Si gëni e. Mirë, faleminderit, si jeni. Më falë një rësë i së katër. Po. A ka vanesë më lidhë në atë zojënë? Me këtë zojënë? Me gazetarën. Po, me gazetarën mund telefonosh më vonë nëse do të kontaktosh me në një prej gazetarëve. Po na? Nëse do të telefonosh me në një prej gazetarëve, keni në një shqetsim konkret? Ate që është televizorit është të full. Gazetari? Po, je drejt për drejt, ma thuaj. Ate zojen që është në televizor. Nëse ju duke mësi zojnë, dhere, keni pak probleme, zotri, po. Nëse ke një shqetsim, ma thuaj. Ajit, ko vanisa, se në kjo fëse ko vanisa, po kam asë lekin telefonë. Qa problemi kem, a thuaj? Kam nevoj me në gudilë me te. Po, je lidhur, më thuaj. Qa mi u thonë, nga Shkodra marë. Po. Qa problemi kem? Kam një halë. Kam një halë, më lidhë me te. Qa problemi kem, zotri? E? Nështë të pa mundur komunikimi, do të presimi tjetër telefonat në studio.
Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotëri. Përshëndetje. Do të flas pat para fort, nisi foli para sa. A ka fëmijë vetë apo as pa fëmijë fare ai, si tha. Po as fatin e Azem Hajdarit. Këtë turbi e si baba, në qovë sa baba, po sa është baba, ima me menë, qka fëmi? Në kuptova. Ma me menë që ka fëmi, ja, mund tjetë fund, pare mund tjetë në e në cak rrugësh, pa fëmi. Unë për saj përket parlamentit, po? Kanë të drejtë, to, gjithë kanë të drejtë, deputetë, pëse? S'kan asëve të drejtë, nuk kanë aty. E kanë të drejtë, apo s'kan të drejtë? Dhe kush ka drejtë, kush s'kan drejtë? Të flasin asë i gjanë aty, se nuk i le kush për folë, se gjitha që të flasin, komitet i këthejnë mbrapsht. Në kuptova, jemi në fund, pa. Pra naj, jo me djekë karrigit, pa, unë e them me pa djekë brenda. Qartë, ne duhet të mbyllim zotrit, falenderoj për telefonatën. Pa gjikë mena një parlament, jo jashtë parlament. Kështë telefonata e fundit, në fakt, për ditë nësot me në koha për të zhuar, do të shkoputemi tani për një hapësirë publicitare.